Euro sum sucese. Dije që lopsin e detër që të shëroni ju. Në njësit e dita e që për një përshrejt maturës në qatë, si të lisht e një qenë më rëmurës. Nuk po të kemi në... Nuk po të themi nga të ritualin harësit të të themi të fjallë, por edhe rezultatët e jure, do sa dhe në pak shkinime, që lojë i sotën e morën dhe atë lajnë në mëzurë për të ka për shumë pjata që keni dalë në dëmë në nëzmeti. Ju përgëzoj të gjithë, përgëzoj dhe sigurisht dhe stafin ti, të gjithë mësuzët tuaj, kolegët dhe kolegët e mija, për përpushtimin që kanë të burë, dhe në veçan ti unë do të ndaj një, sepse në Moskakon 5 apo 6 dhjetën në biologi, mësusë në mëse. Të urorë të profesori me që jemi rektorat edhe me jemi kolektivit, me jemi rektorisë të shkollës, me qënë se shprejnë në mështetjën edhe za të tuaj. Sukses punë ta. Jo, kurrë. Të kemi onorin se gjithë e kanoni se një punë. Për mando, jeni në të pjërë të sigur në të kurrë në të kurrë. Thank you.
Sonny.